post nu sui cretic să ești. O bendim të trăscun me ma. Është ky fshati Skoçan që të gjithë i thon Skoçne. Disa kilometra larg qytetit të Vushtres. Dikur ishte fshati gjallë me shumë banor, por sot ka mbetur me vetëm dy familje e tërsisht i braktisur. Infrastruktura e dobët, rrugët e parregulluara, pa rrymë ujë, janë disa nga arsyet që kanë bërë që të pamundësohet jeta e banorëve, duke u larguar përgjithmonë nga ky fshat. Rruga që bëm deri tek një prej familjeve aty ishte mjaft e vështirë, e të mendosh se sa e vështirë është jetesa atyre pak familjeve që kanë mbetur. Saim Kasumi me bashkëshorton e ti. Për kundër krejt vështirësive, ata nuk e kanë menduar largimin nga ky fshat, për asë dhe një moment. Në një shtëpi të vogël, pa rrymë ujë, por me një dashuri të madhe për të punuar me bagëti e bujqësi, që jetesa aty për ta të jetë sa do pak e letë. Unë jam Saim Kasumi, jam i lindur në këtë fshat, edhe pse një kod bukur, këm jetu në Vushtre, tash që këm këthy fshatit atë dhe ndinja, se më pilqen dhe ndinja më këthy, me jetue, me përnue, punë natyres. Me shpresa për të ardhmen, kështu gjithmonë kanë jetuar çifti Kasumi, duke pritur që të bëhet një jetë më e mirë për ta. Rruga e vështirë për të ecur, e vështirësia për të shkuar deri në vendin ku mbushin ujë, është kohgja e vështirë për këtë familje. Ujë kena të mjaftueshëm, po kur po koha, do më thonë, ndryshime të shiuna shumë, po trupullohet edhe ujë, nuk është as ujë i do më thonë për pije. Do të me shku shumë larg me marë ujë për me pije. Kurse rruga po na premtojnë se sa vite, si jetë e ndërtojmë, jes, kalena i vetë, vjen tjetër i vetë, nuk ka rrugë njëherë, por njëherë nuk ka rrugë. Me bagëti merët qushmate, e me këto fiton edhe mbjetesën. Po, na me shoqin punojnë na bashkarisht të na punë, dhe do me hone hupëm na kohen mas punëve, dita është shumë e shkurtë. Se mas punëve, mas në tonë këtonë, edhe bramje bojmë një përshet mirë, mirë në kalujmë, nuk kemë diçka, po pa kushte shumë shtire. Ka me interesa me pas nej, përshemë me në gunë, nej televizor, nej muzikë, nej rrymë, nej... Jo, po të regojë të vërtetën dhe, por mishë, mishën do të me qënë vështë re, kur të kam nevoj me shku me marë me pregadita, së është ta e zhjidhje, se s'kam ku frisku e mojë. E tash me jetu për shemë, me gjithë të dhije, kjeca, dele, e me hangër ushimin e ligë, është gjina. Asaje e as bashkëshortja në asnjë moment nuk e kanë menduar kthimin e qytetit si shumë bashkëvendas të tyre, edhe për kundër vështirësive në jetën e tyre. Unë i përshëndes gjithë fshatin tem, pa marë parasysh 30 vjetër e tonë, i kësha bo apel që mundësit jam për më këthy këti veni, bile vikend me bo e më këthy në Vushtre për shemo. Po, kjo është një natyre e bukur këtu. Është, për shëndet është e mirë. Tani aktivizohet me diçka. A në qytet zdi që ka bojnë në Vushtre, unë zdi që ka bojnë në Vushtre, unë për vjetës më rrinë Vushtre. Kosova u braktes, të rinjë po largon nga vendi tyre. Ishin fjalet e këti banori për dhimbjen që ka ndaj braktisës së vendit. Ju përshenje, Kosova u braktis, nuk ju interesan të rive veç me dalë në Vushtre, kur dalë nuk njëtja të muhabet që i bojnë veç qysh me ikë. Po me ikë, po më këthy qysh këthyesh. Si ku përshkojnë tri tonë, vetë ku më jetu në Gjermani. Në tash,
Ma mirë këtyre delet e mia, se më shkum ja këtyre delet e gjermanit, ja italianit, ja francezit, ja. Për shembull këtu i një shumë raste që i thonë, u shku vajza po punon informira atje. Po kush jalë që informira, saj me punue. Shkon punon për shembull dhome, i pastrojnë pleqe, plaka që i thonë, shkojnë i reklamojnë të naon tja informire. Informire ko Gjermania bëllë. Përfaqësuesi i këtij fshati Rasim Lahaj bën disa kilometra për të vizituar çdo cep të këtij fshati. Unë çdo dytë ditë që tash, me që u shtrajtu pak nafta, po vje marroll, unë kultivoj aty të gjitha perimet. Ska perime që se boj, pej brokulis e dektenin patate, me spec, me domate, me qep, me kunguj, me vidima, me purri, i keni pa sigurisht, edhe i sheni. Kaloj jetën këtu, ditën, verës edhe bujtoj ka jere. Por, sa ka nostalgji për këtë vendaje? I ka mungu këti fshati rruga, infrastruktura me një fjallë, i ka mungu ambulancë kemi pas, 22 shpi kemi qenë, kur kemi njësë me dalë për këtë ujtë. Ka qenë shumë e fështirë, udhëtimi për shkollë për këtë ujtë, 11 km ka mutu une për klasës 5, 6, 7, 8, e ma vorën të një. Mungesa infrastrukturës, fshatin e ka detyrua me shpërngullë. E nga malli e mërzia për krejt kohën që ka kaluan në këtë vend. Lahaj interpretoi një poezi me shumë nostalgji për këtë fshat. Sa i bukur je, ti o fshati im, sa arqët të shoh për ty në digëzë.